Kryeministri i Kosovës Albin Kurti po merr pjesë në ditën e dytë të forumit të Prespës për dialog që po mbahet në Ohër. Kryeministri Kurti tha se ideja e Novi Sadit për zonën e Schengenit është iniciativë që s'ka vizion për rajonin dhe si të tillë Republika e Kosovës e refuzon ashpër. E Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama insistoi për formimin e mini Schengenit Ballkanik, tha se Ballkani perëndimor nuk ka pse pret Bashkimin Evropian që të ketë liritë të lëvizjes së njerëzve dhe kapitalit. Para liderve të rajonit në forumin e Prespës për dialog, Kryeministri Kosovës Albin Kurti tha se iniciativa për mini Schengenin Ballkanik s'ka vizion për rajonin dhe se krijon konfuzion ndërmjet vetë shteteve rajonale. Të ikim përgjithsive tona me veprime që në fund krijojnë ende më shumë konfuzion mes nesh dhe japin mundësi palve të tjera që gjërat të tilla të shfrytëzojnë. Kështu është edhe ideja e Novi Sadit për zonën Schengen, ajo është iniciativë që nuk ka vizion për rajonin dhe si të tillë Republika e Kosovës e refuzon ashpër. Inkurajoj të gjithë që të kthemi në agendën e BE-s dhe marrëdhëniet transatlantike. Paknaësia me BE-n nuk duhet të instrumentalizohet nga vendet që nuk e duan NATO-n dhe mbështesin Federatën e Rusisë. Në anën tjetër, Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se Ballkani Perëndimor nuk ka pse e pret Bashkimin Evropian që të ketë liri të lëvizjes së njerëzve dhe kapitalit për t'i dhënë potencial qytetarëve të secilit shtet në rajon. Pse ta presim BE-n që të kemi lëvizje të lirë të njerëzve me letër njoftim dhe të kemi xhiro qarkullim të njerëzve, kapitalit dhe mallrave? Të kemi sistemin një sportel në kufi dhe të shndrojmë kufit të hapura dhe të lira për njerëzit tan. Nuk kuptohet se këtë mund ta bëjmë edhe vetë. Duhet të vazhdojmë të lëvizim në këtë drejtim. Kjo bëhet edhe me reforma dhe përmirësimin e standardeve. Nuk ka mbi vendosje midis antarësimit në BE dhe krijimit të tregut të përbashkët të zonës Schengen. Kështu e emërtuam për të sqaruar pse bëhet fjalë. Bëhet fjalë për katër liritë e BE-s që plotësisht duhet të zbatohen. Liria kapitali dhe qytetarët. Kjo nuk është alternative BE-s, por tentativë për t'i dhënë më shumë njerëzve tan duke përdorur potencialet e gjithëve në rajon, pa vendosjen në pikpyetje të asgjëje. Ky qëndrim i Kryeministrit Rama u përkra edhe nga homologët e tij nga Maqedonia e Veriut dhe Serbia. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev tha se ku lidhjet transatlantike janë të fuqishme, Ballkani Perëndimor është i fuqishëm dhe stabil. Kur lidhjet transatlantike janë të fuqishme, Ballkani Perëndimor është i fuqishëm dhe stabil, ndërsa kur këto lidhje janë të dobta, Ballkani Perëndimor dobësohet. Prandaj, fuqimisht besoj se lidhjet transatlantike duhet të jenë transformuese që të përgjigjemi sfidave që na sjell e ardhmja. Kjo përgjigje duhet jetë unanime dhe e vendosur. Kjo është mosuksesi i madh i politikës së zgjerimit të BE-s dhe mesazh i keq për rajonin. BE-a nuk e përmbush ushi premtimin, ashtu si që do thoshte miku im dhe kryeministri Edi, BE-a mund të vendos data, por BE-a nuk mund të përcaktoj lokacionin ton, sepse jemi në qendër të Evropës. Ndërsa kryeministria e Serbisë Ana Brnabić tha se vendet e rajonit duhet të vazhdojnë aktivitetet e bashkëpunimit rajonal. Duhet të vazhdojmë me aktivitetet që duhet i marrim me integrimin evropian, por njëkohësisht duhet të përqendrohemi në bashkëpunimin rajonal, të rrisim nivelin e jetës për qytetarët tanë. Si propozime në forumin e Prespës, Kryeministri Kosovës Albin Kurti shpalosi idetë e tij për progresin e vendeve ballkanike. Në samitin e Tiranës propozova një kurnizë që sjell progres për të gjithë. Këtu dëshiroj të hap tri tema që janë të rëndësishme për rajonin ton dhe bashkëpunimin transatlantik dhe janë të ngjashme me tri pikat cilat ushtjelluan në parlamentin ton nga ministri i punëve të jashtme i Italisë. E para është demokratizimi Ballkanit Perëndimor. Të shpejtojmë reformat për të bërë tranzicionin ton më funksional, duhet të kemi demokraci të institucionalizuar, demokraci që pushteti më i madh është në duart e popullit. Ndarja pushtetit që mban balancë, liritë e medjave, e shprehjeve, e protestave pa frikë, po ashtu edhe ekonomia është e rëndësishme për të gjithë. Sipas Kryeministrit Kurti, ndërtimi i shoqërive demokratike në rajon bëhet vetëm duke pranuar të vërtetën dhe mos mohuar dhe refuzuar realiteti i së kaluarës. Ndarja e pushteteve që mban balans.
Kuvendi i Kosovës shënoi për vjetorin e deklaratës kushtetuese të dy korrikut 1990. Në seancën solemne, presidenti Avjosa Osmani dy korrikun e cilësoi si shembull të artikulimit të qartë të vullnetit të qytetarëve. Ndërsa kryeparlamentari Glauk Konjuca tha se miratimi i deklaratës kushtetuese në atë kohë ishte akt i guximshëm i përfaqësuesve të popullit. Me seancë solemne në Kuvendin e Kosovës u shënua 31 vjetori i miratimit të deklaratës kushtetuese të dy korrikut të vitit 1990. Delegatëve të Kuvendit të atëhershëm, një pjesë të cilëve morën pjesë në seancën e sotme, i u shpreh nderim për veprimin e guximshëm e me vlera të larta kombëtare, duke artikuluar vullnetin e popullit të Kosovës për liri. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, tha se delegatët e kuvendit të atëhershëm vendosën për një të drejtë historike që ishte mohuar për popullin e Kosovës me dekada të tëra. Themelet e shtetit tonë qëndrojmë fuqishëm mbi vendimin tuaj për ta refuzuar dhunën dhe për t'i përqafuar vlerat e lirisë nëpërmjet deklaratës së dy korrikut. Si përfaqësuese unitetit të popullit, duke njohur dhe respektuar skajshmërisht kontributin e delegatëve të atëhershëm, do të vazhdoj të bëj thirrje gjithë secilit institucion të vendit e secilit përfaqësues politik që veprimet politike të mbështes pikrisht në shembullin e dhënë nga këta delegat, në shembullin e dhënë nga legislatura e atëhershme e këtij kuvendi, të cilët artikuluan qartë vullnetin e qytetarëve dhe ishin zë i tyre. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauk Konjuca, tha se miratimi deklaratës kushtetuese në atë kohë ishte akti më i guximshëm i përfaqësuesve të popullit. Përmes shpalljes së Kosovës Republikë e pavarur nga Serbia, delegatët e dy korrikut ishin mishëruesit e vërtet të vullnetit kolektiv të popullit ton për liri dhe për të drejtën e vetëvendosjes. Në seancën solemne për të shënuar 31 vjetorin e deklaratës kushtetuese, nën kryetari i Kuvendit të Kosovës më 1990 Ilaz Ramajli tha se deklarata kushtetuese është hapi i parë drejt pavarësisë së Kosovës, për të cilën tha se u ndërtua me lëvizjen paqësore për çlirim dhe kulmoi me luftën e drejtë të UÇK-s. Përkundër mbyllës së dyerve të Kuvendit, delegatat, si e dini tani më, duke qenë vendosur për të quar në vend vullnetin politik të popullit Kosovës, para dyerve të ndërtesës së kuvendit, në qiellin e hapur, e mbajtën mbledhjen e dy korrikut dhe shpallën deklaratën kushtetuese. Me këtë rast u shfaqe dhe një dokumentar kushtuar Akademik Gazmendzajmit. Më pas u bë zbulimi pllakës në vendin ku është shpallur deklarata kushtetuese para kuvendit të Kosovës. Në përvjetoret e deklaratës kushtetuese të dy korrikut 1990 është shkruar dhe thënë shumë çka për këtë ngjarje me peshë. Janë ndërgjuar rrëfimet e delegatëve të përbërjes së atëhershme të kuvendit, por më rrallë dhe nga një herë si kalimthi, është vënë duke kontributi i veçantë i hartuesit të deklaratës kushtetuese, Akademik Gazmendzajmit. Gjurmë të thellë. Mbyllja me drye kuvendit të Kosovës nuk i kishte ndalur 111 delegat që në kushtet të rrëthimit nga forcat të mëdha policore e ushtarake, në ditën e nxehtë të dy korrikut 1990, të jetësonin kërkesat e akumuluara për pothuajse një shekull nën regjimet jugoslave. Me ngritjen e dy gishtave delegatët e atëhershëm të kuvendit të Kosovës, e miratuan deklaratën kushtetuese të dy korrikut. Të gjithë delegatët nënshkrues nisën duar trokitjet e fuqishme para ndërtesës së mbyllur të kuvendit, pasi delegati Muharrem Shabani përfundoi leximin e deklaratës. Kuvendi i Kosovës solemnisht shpall deklaratën kushtetuese mbi Kosovën si njësi të pavarur dhe të barabart në kuadër të Federatës Konfederatës të Jugoslavisë si subjekt i barabart me njësi tjera në Federatë Konfederatë. Për aspektin juridik e kushtetues të deklaratës kushtetuese të dy korrikut, për hartimin e saj ishte përkujdesur Akademik Gazmendzajmi, nismëtari dokumentit që kurorzoi kërkesat e kohës
dhe që u finalizua me pavarësinë e Kosovës 18 vjet më vonë. Akademik Gazmend Zajmi me profesionalizëm arriti ta dokumentoj kërkesën për liri të Kosovës për shkëputje nga Serbia. Unë di vetëm të them që ai ka qenë në themelet e punës për përpyllimin e akteve kushtetuese juridike që kuvendi i Kosovës vitit edhe 90-a i ka nxjerrë ose aprovu si që janë deklarata kushtetuese dhe pyetja e referendumit. Ai ka qenë i angazhuar aktivisht edhe në promovimin e ides për liri dhe pavarësi të Kosovës në shumë forume ndërkombëtare, në të cilat ka qenë paraqitës i denjë dhe shumë i ndëgjuar për të drejtat e shqiptarëve të Kosovës për shtetë sovran dhe të pambarur. Bashkëpunëtori i Akademik Gazmend Zajmit, profesori universitari së drejtës kushtetuese Arsim Bajrami, e vlerëson lart figurën dhe kontributin e Akademik Gazmend Zajmit. Akademik Gazmend Zajmi është një figurë poliendrike, një intelektual i rrallë i cili ka vu bazat e shtetësisë Kosovës, sepse ai shkroi deklaratën kushtetuese të dy kurrikut, një akt që është gurthemeli i ndërtimit të shtetit Kosovës. Isha i nderuar që si asistenti i tij të asistoj në këtë proces dhe se kjo deklaratë pastaj u bë bazë për një proces, do thoja 20 vjeçar, për të realizuar idealin e lirisë dhe pavarësisë Kosovës. Më 14 qershor 1990, Akademik Gazmend Zajmi paraqiti para antarëve të Akademisë së Shkencave deklaratën që u miratua më pas më dy korrik. Qasja jonë ndaj çështjeve kushtetuese në përgjithësi dhe çështjes së pozitës kushtetuese të Kosovës duhet të jetë çështje kreative dhe me program pozitiv, nisur nga dy koordinata: barazia e qytetarëve dhe nacionaliteteve në Kosovë, kushtetarët janë popull si në Kosovë ashtu edhe në Jugosllavi, si edhe barazia plot politiko-institucionale e Kosovës në federatë konfederatë. Por ky dokument u mbajt në fshehtësi kur arriti në kuvend. Praktikisht deklarata është shkruar në Akademinë e Shkencave dhe të Arteve ku profesor Zajmi ka qenë kryetar dhe praktikisht ai fillimisht atë deklaratë ka prezantuar në Akademinë e Shkencave. Pastaj ja ka dërzuar kuvendit të Kosovës dhe është majtë procesi në konfidencë, është majtë në fshefsi për shkak të obstruksionit sërbës dhe dyrë të kësaj ndërtesi kanë qenë për pilot policë dhe deputetet nuk e në lejuar fare të hynë salë ku ishim për ta shpallër, por ata pikrish në këtë plato kanë shpallë deklaratën e pavarësisë dhe kjo të regon edhe mastine delegatëve të asaj legislaturë që për kundër dhunës dhe represionit sërbës shpallën deklaratën. Akademik Gazmend Zajmi ishte një ndër intelektualët më të shquar, figure veçante veprimtarisë publike, politike e shkencore shqiptare. Ishte jurist, politikolog, profesor, publicist, poet, kompozitor dhe akademik shkencëtar, i cili la gjurmë të pashlyeshme në historinë e Kosovës. Deklarata e mbrëmshme e sekretarit përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg gjatë vizitës në Kosovë se PSK-ja pa lejen e KFOR-it nuk mund shkoj në veri, vazhdon të komentohet. Njohës të sigurisë janë të mendimit se mesazhet e sekretarit të NATO-s duhen të merren seriozisht dhe se Kosova nuk duhet t'i acaroj marrëdhëniet me NATO-n. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg gjatë vizitës që zhvilloi dje në Kosovë dhe pas takimeve me krerët të shtetit, presidentin Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti, ishte i prerë në qëndrimet e tij se autoritetet kosovare duhet ta respektojnë marrëveshjen ndërmjet NATO-s dhe forcës së sigurisë së Kosovës, që FSK-ja të mos hyjë në pjesën veriore të Kosovës pa lejen e KFOR-it. Kjo deklarat vije si kundërpërgjigje ndaj kryeministrit Kurti, i cili marrëveshjen me NATO-n e ka cilësuar të dëmshme për vendin. Ish-komandanti i FSK-s Kadri Kastrati vlerëson se marrëveshja me NATO-n duhet të respektohet derisa ushtria të jetë e gatshme të i kryjë detyrat sipas ligjeve. Deklarata e kryeministrit Kurti mendoj që nuk ka qenë me vend dhe ne si Kosovë e asë si ushtri nuk guxojmë të prishim marrëdhëniet me NATO-n dhe me KFOR-in, që e dim fare mirë që KFOR-i është përgjegjës për sigurinë
e kufive dhe për sigurinë e brendshme. Ushtria Kosovës akoma nuk ka kapacitetet nevojshme që mund të kryejë gjitha këto detyrime që dalin nga ligjet dhe kushtetuta. Profesori universitar i sigurisë Fatmir Çollaku sugjeron kryeministrin Kurti që të i respektojë marrëveshjet strategjike, të cilat i kontribuojnë rrugës së Kosovës për antarësim në NATO. Mendoj se duhet të respektohet kjo marrëveshje, spaku, për faktin se e thamë shpesh, siguria nuk është ekskluzivitet dhe në plotni qeveria e Kosovës, kurse qoftë në qeverisje, nuk e ka mandat plot, ose nuk e ka domethënë kompetencat plota, nga se misioni ndërkombëtar i KFOR-it e ka mandatin primar për sigurinë e këtij territori të Republikës e Kosovës. Prandaj, këtë relacion unë shumë besoj dhe i përcjellim mesazh edhe kryeministit dhe qeverisë Kurti, që duhet të respektohen marrëveshjet strategjike. Sa i përket antarësimit e Kosovës në NATO, sekretari i përgjithshëm i kësaj aleance Jens Stoltenberg deklaroi se mbeten pengesë katër vendet anëtare të NATO-s që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës. Njohësit e çështjeve të sigurisë vlerësojnë se antarësimi në NATO është çështje politike dhe jo ushtarake. Duke pas parasysh që këto katër shtete nuk ta kanë njohur, atëherë është e pamundur që Kosova të antarësohet në NATO. Mirë po, nëse bisedimet ecin në drejtime e duhur, nëse bisedimet me Serbinë përmbyllen, atëherë këto katër shtete do ta njohin Kosovën në mënyrë rapide apo më njëshme dhe unë mendoj atëherë Kosovës i hapet mundësia dhe rruga për të antarësuar në NATO. Është më shumë ngjecje politike se sa ushtarake, sepse FSK të gjithë e dim, kush merr vesh pak më shumë këtë fushë, kush ka informacione se FSK i ka plusur të gjitha standardet kuptimin ushtarak, kuptimin teknik, standardet për NATO-s dhe SHBA-s. Megjithatë, antarësimi është kryeput aktivitet politik dhe diplomatik. Në këtë kontekst, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg thotë se gjëja më e rëndësishme që Kosova mund ta bëjë tani është të vazhdojë të angazhohet për dialogun me Serbinë. Dytë vdekur nga koronavirusi u shënua në Kosovë brenda 24 orëve. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik bëri të ditur se nga 1.241 të testuar dolën 17 të infektuar. Gjatë 24 orëve të fundit u shëruan 8 pacientë, ndërsa tani janë 172 raste aktive me koronavirus. Deri më tani janë dhënë 196.826 doza të vaksinës. Gjysma e Prishtinasve kanë qenë infektuar me COVID-19, tregoi hulumtimi që e publikoi pushteti komunal i Prishtinas. Pandemia COVID-19 përfshiu të gjithë botën pa kursyer askënd. Sipas një hulumtimi të bërë për kryeqytetin e Kosovës, rreth gjysma e qytetarve që jetojnë në këtë anë e kanë kaluar COVID-19. E stafi shëndetësor, duke qenë në vit të parë të frontit, sigurisht që ishin më të rrezikuarit. Meqenëse edhe pas këtij hulumtimi, doli se 48% e tyre ishin të infektuar me COVID-19. 48% të punëtorëve shëndetësor në total janë ose me test serologjik pozitiv ose me CPR. Pra, nuk dallon shumë nga numri i përqindja që e kanë qytetarët, edhe pse, po e them edhe një gjë, që ky hulumtim me punëtorë shëndetësor është bërë në tetor dhjetor të vitit të kaluar. Pra, në tetor dhjetor të punëtorë shëndetësor ka qenë rreth 48%, tash e kemi në krejt popullatën 47%, që do të thotë se punëtorë shëndetësor kanë pas një përqindje shumë më të lartë të kalimit me COVID. Kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti tha se në rënjën e numrit të infektuarve me COVID-19 në Prishtinë ka ndikuar edhe kjo përqindje e lartë e të infektuarve më herët. Rreth 47% në komunën e Prishtinës kanë dalë pozitiv me COVID. Kjo është bërë në disa mënyra, ashtu siç edhe kemi pranuar, qoftë me testin serologjik të cilin e kemi bërë tek qytetarët, pra me marrje të gjakut dhe gjetjen e antitrupave në gjak, dhe po ashtu me disa qytetarë të cilët vetë për shkak se e kam pas edhe testin PCR nga instituti që kanë dalë pozitiv, pra ata kanë thonë që s'ka nevojë ta bën testin serologjik sepse kanë qenë pozitiv. Megjithatë, nga ky hulumtim na del që gati gjysma e qytetarëve të Prishtinës e ka pas tashmë virusin COVID.
Kur i shohim numrat e Covidit në Prishtinë, del në fakt që numrat kanë rënë, që nuk e kemi më, natyrisht kjo valje pandemis ka përfundu, por definitivisht një prej arsyeve kryesore, sepse nuk kemi numra as të mëdha, është se faktikisht kemi 1% të tepër të madhe, po e them të njerëzve që e kanë kalu Covidin. Pa marrë parasysh faktit që na del se mbi 50%, diku rreth 50% e kanë kalu Covidin. Pra edhe një herë duam të ndërgjegjësojmë se vaksinimi është i domosdoshëm. Në këtë konferencë për media, Shpend Ahmeti u pyet edhe se a do të kandidoj për kryetar të Prishtinës në zgjedhjet e ardhshme lokale. Tani ma, vetë të kryem këto njerë, ma ndaj e bëjmë. Për këtë temë s'ka. Falënderit shumë. Zëvendës Ministri i Mjedisit, Planifikimit Hapsinor dhe Infrastrukturës, Hysen Durmishi, bëri të ditur se ju dërgua Prokurori Speciale kontrata e nënshkruar nga ish-ministri Pal Lekaj, në të cilën vlera e parapar ishte 500.000 euro, ndërsa kishte përfunduar në vlerë 5.300.000 euro. Apo dorëzova një dosje, e cila për cilën ne kemi dyshime të bazuara për një korrupsion të hapur dhe brutal. Bëhet fjalë për kontratën mirëmbajtja e urave në rrugët regionale dhe rajonale të Kosovës për vitet 2017 dhe 2019. Kontrata është nënshkruar në mars të vitit 2018 në kohën e ministrit Pal Lekaj. Vlera e parashikuar e kësaj kontrate ka qenë 500.000 euro, e cila ishte bërë publike në platformën elektronike. Në fund, kjo kontratë kishte përfunduar në vlerën 5.300.000 euro. Reagoi ish-ministri i infrastrukturës Pal Lekaj, tha se nuk kam nënshkruar asnjë kontratë të tillë siç është përshkruar nga zëvendës ministri Durmishi. Shtoi se deklaratat e Durmishit janë tendencioze. Sipas Lekajt, vetëm gjatë 2 muajve ministria që po udhiqet nga Liburna Liu me zëvendës Durmishin kanë nënshkruar afër 10 milion euro kontrata pa zhvilluar asnjë procedurë të prokurimit. Instituti i Kosovës për Drejtësi publikoi raportin për 100 ditë të punës së qeverisë. Vlerësoi se ka ngjecje në përmbushjen e planit legjislativ. Dita mirë është jemi sapo. Hulumtuesi në Institutin e Kosovës për Drejtësi Gëzim Shala tha se nga 191 projekt ligje të parapara në agendën legislative, vetëm 25 janë nisma të reja ligjore. Shtoi se deri tani është miratuar vetëm një ligj. Nëse shohim se si është planifikuar që gjatë muajve të zbatohet kjo agjendë legislative, është se deri më në fund të qershorit do të miratohen gjithsej 31 ligje dhe deri më tani e kemi vetëm një ligj të miratuar dhe vetëm një ligj i cili është miratuar në shqyrtim të parë. Nëse e analizojmë pastaj përmbajtjen e kësaj agjende legislative, nga 191 ligje, disa ligje janë nga agenda e reformave evropiane, disa janë që janë bërtu nga vitit e kaluar dhe disa janë plotësim ndryshime. Nga gjetjet e Institutit të Kosovës për Drejtësi rezulton se në programin qeverisës janë vetëm 25 nisma të reja ligjore nga e gjithë agenda legislative. Ndërsa Yll Zeka, po ashtu nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, tha se në disa raste të shkarkimit të zyrtarve të lartë publik nga qeveria, nuk është respektuar kushtetuta, ligji dhe procedura. Edhe për shkarkimet që jo çdoherë janë përcjellur edhe me respektimin e kushtetutës dhe me respektimin e procedurave. Kështu që konstatojmë që jo në çdo rast janë përcjellur me respektimin e procedurave dhe bëjmë apel që në çdo rast, edhe nëse do të ketë edhe shkarkimet e ashme, të njëta të vlerësohen individualisht dhe të kenë parasysh gjithmonë të respektohet ligji, të respektohet kushtetuta, të respektohet ligji dhe procedurat tjera ligjore me qëllim që të kemi një siguri juridike. Të vetmin aspekt pozitiv në këto 100 ditë qeverisje, Instituti i Kosovës për Drejtësi vlerësoi zgjedhjen e Komisionerit për Informim dhe Privatësi.
Nga ana tjetër, kryeministri Albin Kurti është mburur për punën e ekzekutivit në 100 ditët e para të punës. Në mbledhjen e qeverisë gjatë kësaj jave, Kurti tha se kanë përmbushur premtimin bazë për menaxhimin me pandeminë dhe sigurimin e vaksinave për COVID-19. Përmendi si sukses ringjalljen ekonomike, angazhimin në zbatimin e zotimeve për drejtësi dhe sundim të ligjit, si dhe depolitizimin e institucioneve dhe ndërmarrjeve publike. Dhe për më keq, asnjë kontratë të negocuar për sigurimin e tyre. Agjencia kundër korrupsionit hodhi shortin për kontrollin e plot pasurisë zyrtarëve të lartë publik. 954 zyrtar do t'i nënshtrohen kontrollit të pasurisë. Në listë edhe presidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti. Kontrollet të plot të pasurisë deklaruar nga Agjencia kundër korrupsionit do të nënshtrohen 20% e numrit të përgjithshëm të listës së zyrtarëve publik që kanë bërë deklarimin e plot të pasurisë. Në hedhjen e shortit për kontrollin e plot të pasurisë së zyrtarëve, drejtori i Agjencisë kundër korrupsionit, Shai Pavolle, tha se 954 zyrtar të lartë publik do të nënshtrohen kontrollit të pasurisë. Meliherë prej ditës së hënë, ngarkohen zyrtarët me raste dhe fillon procedura që nga hona fillon procedura e ndarjet të rasteve dhe fillon procedura e verifikimit të deklaratës të pasurisë. Agjencia kundër korrupsionit ka bërë kallëzime penale për çështjen e deklarimit të pasurisë. Agjencia kundër korrupsionit ka ushtruar një numër të madh të kallëzimeve penale që lidhen me çështjet e deklarimit të pasurisë, deklarimit të rrëmë të pasurisë, mos deklarim dhe deklarim pasafati. Dhe janë dikun 95 kallëzime penale në të cilat janë dërguar në prokurori përkatëse në ndryshimin për kryerjen e këtyre veprave penale. Verifikimi i kontrollit të pasurisë nis nga dita e hënë dhe pritet të zgjas deri në dhjetor të këtij viti. Memili Krasniqi nuk do të ketë kundër kandidat në garën për kryetar të PDK-s, kështu konfirmua në konferencën për mediat kësaj partie opozitare. Ndjekim deklaratën. Ka qenë gare hopur dhe sigurisht se kemi vesh një kandidat, kjo të regon që ka pas edhe një pajtim, thamë të heshtur të gjithë atyre që në pajtu që të jepin për krahjen Zotit Krasniqi që në periudën ashme të hesh Partinë Demokratikët Kosovës. Partia Demokratikët Kosovës ka të regon një qëndërshmëri, si që dhe në kemi qenë goditur nga vetrimet e gjykatës speciale. Nuk është kjo një proces i cili synon zëvendësimin as të Hashim Thaçit, as të Zotit Kadri Veseli, po është një proces për me zgjedhë një kryetar të ri i cili Partinë Demokratike të Kosovës e udhëheq drejt kthimit fuqishëm dhe drejt fitores për të qeverisur vendin. Ne kemi të regu një qëndrushmëri, edhe pse kemi qimë goditur, do të thotë kemi të regu një qëndrushmëri dhe kemi arrit që t'jemë partia ma modë opozitore. Unjecua shkarkimi bordit të autoritetit regulativ të hekurudhave. Komisioni për kacës parlamentar diskutoj dhe për ndryshimet dhe plotësimet në ligjin për automjete me qëra së është krijuar grupi punues për këtë projekt ligj. Ako kundër? Deputeti i LDK-s Besian Mustafa propozoi që në ligjin për automjete të plotësohet dhe ndryshohen dy paragrafe në nenin të 19, që kanë të bëjnë me licencimin e subjekteve të reja për kontroll teknik brenda një territori dhe kontrolli teknik të mjeteve vetëm brenda komunës ku është vendbanimi i pronarit të mjetit. Pra propozimi im është neni 89 i ligjit bazik për automjete të plotësohet dhe ndryshohet duke fshirë në tërsi paragrafin 2 dhe paragrafin 3 pra të nenit 89. Më hëllësisht, paragrafit 2 i nenit 89 të ligjit bazik kufizon se, po citoj, nuk mund të licensohet as një subjekt i ri apo linje re për kontrol teknik, nëse mesatarja numrit të kontrolove teknike dhe të gjitha subjekteve për kontrol teknik brenda teritorit të një komune nuk ka kaluar 4.000 kontrole brenda vitit, nëse paragrafi 3 i nenit 89 të ligjit bazik kufizon tutje se, duke cituar, kontrolit teknik i mjeteve mund të bëhet vetëm brenda komunës ku e ka vendbanimin pronari i mjetit. Nëse brenda komunës nuk ka subjekte për kontrol teknik, atëherë kontroli bëhet brenda rajonit ku e ka vendbanimin pronari i mjetit.
Pra, vlerësoj se këto dy paragrafe, ose këta dy paragraf bien desh me frymën e Kushtetutës Republikës Kosovës. Mirë po, ky propozim i tij nuk u përkra nga pjesa tjetër e deputetëve të opozitës e as nga ata të pushtetit. Deputeti i vetëvendosjes Sali Zyba tha se këto ndryshime duhet të bëhen përmes ndryshimeve rënjësore të ligjit. Pej kur është vendosë derisa, do të me pas një raport një gjetën, një konstatim se sa ka ndryshu kërë proporcion, a duhet ndryshuar numri automjeteve, apo të hapet pa kufizim cilësia. Sepse jam i vetëdijshëm që në kohën kur është instalu kjo shifër pe 4.000 automjetër, për me qenë qërkullim me kushtit me mësut të tjera operator, ka qenë një përkufizim që disa pe kompanive për operatorve ekonomik i ka detyru me bërë disa pe investimeve me këtë përkufizim. Do të thotë, momenti kur na e hjekmi, është një përmbysje tjetër. Nuk jam për mos me hjek, po jam spari me kërku dhana shtesë pe ministrisë, që të mujmë tim të vetëdijshëm a hapmi si tërsi, apo lypmi pe ministrisë për kaqse me pas kalkulim tjetër. Idenë e deputetit të LDK-s Besian Mustafa nuk e përkrahu as deputeti i PDK-s Fadil Nura. Tha se një ndryshim i tillë mund të ketë ndikime të tjera që mund të prekin edhe fushën e sigurisë. Këtu mujnë që të më grumbullu për e zonës të mninë lokacion, për marë si shamëllës që në fushë Kosovë. Më në është e pa drejt, qytetari, dhe më thonë, që shme thonë, pavarësisht se është një farfur me liri, se ku dënë e banë në këtë shërbim, po pastaj dhe të mi analizu a ndërlidhet me qështet siguri, sepse ne kemi të dhomja tabelave që janë në gjithë komunë, që është me jepet numri tabeles, është e ndonë në regjune, e prej këtë element a ju, kështu që unë jam për me analizu ma detalisht. Pas diskutimeve deputetët zgjodhën antarët e grupit punues për projekt ligjin për automjete, pjesët të cili do t'jen Besian Mustafa, Sali Zyba dhe Kre Mustafa. Komisioni për bujqësi, pylltari, zhvillim rural, mjedise, planifikim hapsinor dhe infrastruktur, me 6 vota për, 1 kundër dhe 1 abstenim, ka iniciuar shkarkimin e bordit autoritetit regulativ të hekurudhave dhe i është dërguar kuvendit për miratim. Të ditës e flasim pat për... Kryetarit të Klokotit, Božidar Dejanović, ju ngritak të akuz për cenim të përcaktimit të lirë të votuesve. Dejanović dyshohet se në zgjedhjet parlamentare më 14 shkur të këti viti, kishte kryer 4 vepra penale. A ishte arrestuar më 12 mars nga një aksion policor, dhe risa më 8 prill i është caktuar masa e paraburgimit. Ish komandant i forcave amerikane të KFOR-it dhe i kampit Bon Still në vitin 2001, generali Douglas Lute vizitoi fabrikën e dyshekut dhe shpuzës Komodita në Gjakov. Ai bashkë me Ed Rogers, ish këshilltar në ekipin elektoral të ish presidentit George Bush, pan nga afër procesin e prodhimit dhe hapsirat e Komoditës. Dy amerikanët u pritën në këtë vizit nga pronari Shkëlqim Devolli dhe stafi menagerial i Komoditës, fabrikë kjo që shumicën dërmuese të prodhimeve të veta i eksporton pikrisht në SBA. Niko Qirët dhe mysafirët biseduan dhe u interesuan shumë për veprimtarinë e suksesshme të Komoditës në veçanti, por edhe për marrëdhëniet sidomos ato ekonomike mes Amerikës dhe Kosovës. Ata thanë se janë të interesuar të shohin edhe më shumë eksportet Komoditës në SBA dhe u zotuan se do të bëjnë gjithë çka munden, tashti si biznesmen që kjo ndërmarje, kjo për një moment të ndodhë. Komodita është fabrika e dytë më e madhe në botë për prodhimin e dyshekve dhe eksportuesi më i madhë në Kosovë. Të nderuar shikues, ndo që të emisionin ton informativ 21 Live News, informacionet më të reja në portalin ton rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendje dhe mirupafshim.